كوش نوك لزان سورة فاتحة للنماز نمازيتي كوهت إمانجت ثان أو أبو هريرة بو چفرت بيم پس إمامت كور إمامي كور يمي پس إمامت چفرت بيم قال اقرأ بها في نفسك أبو هريرة رضي الله عنه ثا لزوية سورة فاتحة نفدفتة دوما ثان لزوية مزاتولت فإني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول سبسأون كم جوار محمد صلى الله عليه وسلم تثوت قال الله تعالى الله لرسور كثان را وترغمي حديث قدسي حديث قدسي اشت اكافيالة كبتيمين الله لرسور الله لرسور كثان قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين ولعبدي ما سأل الله لرسور كثان اكم دار نمازن ندرميت مية ذا ندرميت روبيتيم ذا روبيتيم اون دو تيابا تي شكر كون سيتا كوبتوين فيال نفاق سيش دو تبرمين دات حديثي بهت فيال برلزيمين سورة فاتحة نماز آيتت سورة فاتحة الله لرسور اكم دار ندرميت تي ذا ندرميت روبيتي dhe Allahu i përgjigjet robit kur lexon surën Fatiha në namaz. Surja Fatiha është quajtur sala, namaz. Edhe pse profeti, domethënë në këtë hadith quhet sala, domethënë përmendet fjala sala, bëhet fjalë për leximin namaz. Dhe bëhet fjalë për leximin e surës El-Fatiha. Po pse është quajtur El-Fatiha ose leximi namaz i tërë namazi? Sepse është një ndër kushtet më të rëndësishme të namazit. Për shembull profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë për haxhin, ka thënë el haxhu arafa. Haxhi është Arafat. Në fakt haxhi ka dhe kushte dhe baza të tjera. Po duke qenë se qëndrimi në Arafat është një ndër kushtet më të rëndësishme të haxhit, profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë haxhi është Arafat. Ktu në këtë hadith thot namazin e kanë ndarë ndërmjet me dhe ndërmjet robit tim. Domthonë leximin e ka quajtur si gjithë namazet. Pse? Sepse leximi i namaz është një ndër kushtet më të rëndësishme të namazit. Pa të cilin namazi nuk quhet i sakt me pajtimin e të gjithë dietarëve. Allahu lartësuar ka thënë e kam darë namazin ndërmjet meje dhe ndërmjet robit tim. Wali abdi ma sa'al. Dhe robit tim do t'i jap atë që kërkon. Po pse thotë që leximin e kam darë, leximin e surës Fatiha ndërmjet meje dhe ndërmjet robit tim. Se në fakt po ta vresh surën Fatiha, pjesa e parë e saj, që është gati gjysma, është lavdi për Allahun, madhrim për Zotin, lëvdim për Allahun subhanahu wa ta'ala. Nësa pjesa tjetër është kërkesë, lutje. Robi të regon se ka nevoj për Allahun, i lutet Allahut, i kërkon Allahun subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj ka thënë Allahu lartësuar se namazin, pra leximin, surën Fatiha, e kam darë ndërmjet meje dhe ndërmjet robit tim. Dhe robit tim do t'i japë atë që e kërkon. Fejda kale el abdu, elhamdulillahi rabbil alemin. Kur robi thot, elhamdulillahi rabbil alemin, lavdia i takon Allahut zotit të botve. Fjallën hamd, e përkthejmë lavdi dhe jo falënderim. Kjo është fjala adekuate, fjala më e përshtatshme për fjalën hamd. Elhamdulillahi rabbil alamin, lavdia i takon Allahut Zotit të botëve. Kur robi thot kështu Allahu i lartësuar thot hamideni abdi, robi im më ka bër lavdi. Po sa njerëz kanë botë që thon këtë shprehje në të njëjtën kohë? Elhamdulillahi Rabbil Alemin, njërës që qohen dhe falin në mos, nuk mund të nëmrohëm. Të gjithë këtyre Allahu ju përgjigjet, gjithë se cilit për tyre i përgjigjet, kur robi thot Elhamdulillahi Rabbil Alemin, Zotë i përgjigjet, thot Hamideni Abdi, robi im më ka bërë lavdi. Asgjë nuk është e pamundur për Allahun subhanahu wa ta'ala. Ka gjëra që nuk mund t'i bëjë njerëzit, po i bën krijuesi, i bën Zotë subhanahu wa ta'ala. Se si fletë Allahu, ne nuk e dim. Po kjo është realitet. Allahu i furnizon krijesat në të njëjtën kohë, a i merë në logarin ditë në gjykimit në të njëjtën kohë,
Dhe ai përgjigjet gjithë secilit kur lexon surën Fatiha në namaz. Elhamdulillahi rabbil alamin, gjithë secilit i përgjigjet Allahut. I përgjigjet Allahu hamidani abdi. I përgjigjet Allahu dhe thot: "Më bëj lavdi robi im." Ar fa idha qala ar-rahmanir rahim, kur robi thot: "Mëshirploti." Mëshiruesi, ar-rahman e përkthejmë mëshirploti. Ndërsa ar-rahim mëshiruesi. Kur thot kështu robi, Allahu i lartësuar thot: "Ethna alayya 'abdi, më ka përmendur për mirë robin." Fa idha qala maliki yawmiddin, kur robi thot sunduesi i ditës së gjykimit, Allahu i lartësuar thot: "Majjadani 'abdi, më ka madhëruar robim, duke përmendur atributet e mia." Si pas i transmitimit tjetër ka thënë: "Fawwada ilayya 'abdi, robim mi ka dorëzuar mua të gjitha punët." Duke thënë se sunduesi i ditës gjykimit është vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje kërkojmë ndihmë. Allahu lartësuar thot: "Hadha baini wa baina 'abdi wa li 'abdi ma sa'al." Kjo është ndërmjet meje dhe ndërmjet robit tim. Dhe robit tim do t'i jap atë që kërkon. Adhurimi takon Zotit. Është pjesa e parë e ajetit. Robi kërkon ndihmë, mbështetet tek Allahu dhe Allahu lartësuar i jep ndihmë, Allahu e ruan, Allahu lartësuar e mbështet. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Udhëzona në rrugën e drejtë. Në rrugën e atyre që u ke bërë mirësi. Dhe kush janë ata? Janë profetët. Janë njerëzit e çiltër, si Abu Bekr Siddiq. Janë dëshmorët, njerëzit e mirë. ومن يطع الله والرسول فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. وزونا نروقنا دريت دمثن روقنا بروفيتفه روقنا صحابه روقنا دشمورفه روقنا نيرزفه تمير غير المغضوب عليهم ذيون روقنا تير متسيله تي اي زمروار مش فيالا بتشيفوتت سيدين ورتيتن بو نوك ازباتون اتا Vela dhalin dhe jo dhe asë në rrugën atyre të cilët kanë qenë në rrugë gabuar, që janë rrugë gabuar, dhe këta janë krishterët të cilët e kanë adhuruar Allahun pa dituri. Allahu i lartësuar ka thënë për këtë lutje, se tërë kjo është lutje, kjo pjesë e fundit. Ka thënë, kjo i takon robit tim, dhe robit tim do t'ja batë që e kërkon. Në çdo namaz ne bëjmë lutje, Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo të regonë rëndësinë e surës Fatiha, kështu që leximi surës Fatiha është një nga bazat e namazit, pa të cilat namazit nuk quhet i saktë. Prandaj në një hadith tjetër, të cilin ka transmetuar Ubadet ibn Samit, profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "La salata limen lem yaqra bi Fatihati al-kitab." Nuk i quhet namazi atij që nuk lexon surën Fatiha. Në një hadith tjetër e Buhurejra ka treguar se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "La tujzi'u salatu man lam yaqra bi ummi al-Qur'an." Nuk i quhet i sakt namazi atij që nuk lexon pra ummul Qur'an surën Fatiha. Duhet me lexuar surën Fatiha në çdo rekat, qoftë pas imamit apo kur falesh mbetë, qoftë kur imami lexon me z apo pa z. Por në qofë se imami ledzon me zë, surja Fatiha nuk është bazë, po ashtu edhe kur imami ledzon pa zë, nuk është bazë nga bazët e namazit, se ke imami, po falis pas imamit, por është e mirë të ledzosh. Tënde dhe Ebu Hurejre ka këshilluar ata, u ka thënë, i ka thënë ledzojeni në vetë vete. Kur falesh më vete pa imam, leximi Fatihas është bazë. Nuk quhet namazi pa ta. Nëse kur falesh pas imamit, duhet ta lexosh dhe bën mirë ta lexosh, sepse kjo është dhe profeti e ka ligjëruar diçka të tillë, siç përmendet në hadith, siç kuptohet në hadith, dhe Ebu Hurajra ka këshilluar diçka të tillë siç përmendet në këtë hadith.
Po duke qenë se leximi i imamit është lexim dhe për xhamatin themi që nuk është bazë, sepse ka një hadith ku profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë men kana lahu imam fa qira'atu al-imam lahu qira'a. Kush ka imam, leximi i imamit është lexim për ta. Allahu e shpërblet. Alhamdulillah.